para pak ditësh, ndoshta edhe në kuadër të 28 nëntorit, duhet pak si vizita folklorike, por ju keni vizituar në Hagë ish presidentin Thaçi, ish kryetarin e parlamentit të zotin Veseli, Recep Selimin. Jeni rëzuar nga pushteti dhe është prish marveshja për e tyre një farformi një prerë mbes politikisht në mënyrë të njanshme. Me gjitha të, në këto ditë vështira, ju bëjnë një akt human. Është thjesht një akt human, apo ka edhe nuanca politike? Ju besoni se arrestimi i tyre po e dëmton Kosovën? Pra, okej, jeni shumë tolerant në aspektin njerëzor. Gjë që është për t'u vlerësuar. Po në aspektin politik, kjo vizitë juaja mendon se i shërben Kosovës, mbrojtja atyre mbron të Kosovën, apo për të bërë dhe pak cinik, kjo vizitë juaja një farë forme dhe ju thot, unë jam prapë ku isha, ju jeni këtu. Unë kam ndje e kështu si përgjegjësi timen, me qenë se kam si përgjegjësi e themi njerëzore. As politike, as tjetër që të shkoj të vizitoj njerëzit me cilë kam punuar. Pa, bura këtë pyetje pak cinike, sepse për qenë korekt, unë kam, e kam pyetur direkt presidentin Thaçi, kur shikoja, pak para arrestimit, kur shikoja që sa herë ishin privjetorët të zojët rrugova, shkonte me kënaqësi më të madhe vendoste tufa me lulet e varrit presidentit. Dhe pyetja ime mund të ketë qenë cinike, po deri diku edhe e vërtetë. Ndoshta njeriu që shkonte më me qejf tek varri Ibrahim Rugovës ishte Hashim Thaçi, sepse Ibrahim Rugova vetëm i vdekur mund të mundej dhe donte të bindej se nuk zgjohej nga varri dhe s'kishte kusht të mundej. Derisa doli Albin Kurti ose derisa e arrestuan. Vizita juaja kishte pak a shumë këtë nuancë. Më bëtë ato që më bëtë, por unë prap jam human, unë gela në Kosovë, ju jeni këtu. Jo, nuk, unë kam shku me i pa dhe kam pas qëllim që të shose, të në qëfar gjendje e në atje, të bisedoj me ta, sepse atë gjukat, në një forme kemi bërë bashkë. Unë kam qenë kryeministri i Kosovës, ko është të meluar gjukata, unë kam biseduar me ta. A gjukate keni bërë bashkë, por edhe asaj gjukate dije që nuk do të ishit pjesë e saj, da ta mund të ishit. Edhe rreth asaj se çfarë do të jenë pasojat asaj gjukate, do ju kam thënë se unë nuk pres që njerëz të LDK-s, do shta dikush mund tjetë subjekti trajtimit gjukatës, mirë po nuk pres që do të thëtë njerëz të partisë time, edhe me ata që kam punuar edhe për pare do t'jenë subjekt, mirë po si duket subjekt do t'jenë njerës të UQK-s, pra ndaj më zdim situatë nesër që të thuot se LDK-ja na i bërë gjukatën, na qojnë në Hagë, por kjo që është jenë qofë se do të t'ju keni argumente, ose në qofë se ju keni qëndrim që gjukata nuk duhet bëhet edhe s'bëhet, bi bazën e asaj se qëfar pretendohin atë periull, atëherë nësë një rast LDK nuk është e partije cila insistojnë që kjo gjukat të bëhet. Dhe me qenë se kishte edhe, më stëmë kërsnime për kushtimin nga faktorin ndërkomtar, edhe nga njerës që vinin nga bashkimi evropiane, nga shtete bashkuarat Amerikës, se në qofë se nuk e bën kuvendi Kosovës gjukatën këtu, atëherë iniciativën për themelimin e kësaj gjukatët do të ngritë ose Rusia ose Kina në Këshillën e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe ne nuk do ta kundërshtojmë edhe nuk do t'japim veton mbi atë iniciativë në Këshillën e Sigurimit. Ishte një bindje që megjithatë ajo duhet bëhet, duhet ballafaqohet, do të thotë njerëzit që do të dyshohen me të, edhe pastaj që ai proces do të kryhet me forcimin e autoritetit të UQK-s dhe gjithë atyre që kanë punuar ose kanë luftuar për këtë vend. Dhe unë kam kaluar mira atyë, do të kam pas biseda shumë të këndshme, mira, racionale, konkrete, me ta do të jemi marrë më tepër me qashtje private, sa me qashtje tjera, sepse nuk mund pritet që në atë situatë mund diskutohen edhe
edhe qështet e tjera, dhe kisha uru që ai proces të kryet sa ma shpejt, mos zhagitet kështu si që ka filluar të ndodh, edhe, që, edhe Kosova edhe njerëzit të lirohen nga ajan këthe i cili po ndodhë të një.